Zoti Softa, biznesmeni i njohur nga Kosova Behgjet Pacolli përmes një statusi në Facebook ka lajmëruar të gjithë miqtë e tij që mos bien pre disa mashtrimeve të ndodhura në Shqipëri dhe kryesisht duke mashtruar biznesmen të njohur në Shqipëri duke marrë mijëra euro, siç ishte një rast që një person vajti dhe mori 25.000 euro. Sa dhe si duhet parë ky rast dhe a është rast i izoluar e para dhe e dyta, si mund të mbrohemi ndaj këtyre rasteve? Ky nuk është rast i izoluar, janë shumë raste ku përdorimi i personave me pushtet politik, por dhe kryebashkiak, është përdorur herë pas here nga persona të veçantë, të cilët kanë përdorur këtë formë mashtrimi për të marrë sasi të konsiderueshme të vlerë monetare. Është përdorur emri kryeministrit, kryetarit të Bashkisë Tiranës, janë përdorur emra të ndryshëm politikanësh e tjerë, dhe këto kanë qenë disa nga fenomenet shqetësuese, të cilët sipas meje duhen parë në dy këndvështrime. E para, nuk mund ta imagjinoj dot që sido dhe kushdo që të kërkojë para, njerëzit shkojnë cash, i dorëzojnë, që tregon edhe një herë që kemi një sistem të korruptuar i cili funksionon. Pra, nuk është se është një gjobvënie dhe është një kërcënim, por është një formë mashtrimi ku njerëzit me vullnet të lirë kanë shkuar dhe i kanë dorëzuar këto para. Kështu që mendoj që duhet parë hetimi, duhet të jetë në dy, e para për të vënë përpara përgjegjësisë autorët dhe personat të cilët janë abuzues në këtë formë të mashtrimit, për marrjen e parave në formën e mashtrimit, por dhe atyre që japin. Sepse në qoftë se themi 25.000 euro dhe i paska kërkuar dikush, gjë e parë që jepet mund të jetë në një llogari bankare. Pse do të jepet cash? Fakti që jepet cash tregon që ka një ekonomi informale dhe persona të veçantë, pavarësisht nga mënyra, raporti, tregon edhe një herë që niveli i korrupsionit është i tillë që mjafton të shkruash dhe mjafton të çosh parat. Por nëse është personi i vërtet dhe ka kontakte të sa natyre, kërkon vlerë më të mëdha, a ja japin këto parat? Pra, kjo është një pikëpyetje dhe një shqetësim që tregon që pse ka një ekonomi informale dhe pse niveli i korrupsionit është që njerëzit janë kaq të gatshëm sa me një komunikim, qoftë dhe në WhatsApp, të shkojnë dërgojnë para. Lidhur me këtë ngjarje, personat, po i njëjti person kishte tentuar që të mashtronte dhe një biznesmen tjetër, përkatësisht presidentin Partizani, zotin Gazdemi. Dhe besohet nga hetimet e deri tanishme që pas këtyre personave fshihet një grup i strukturuar kriminal. A është sofistikuar krimi që tashmë ndryshe nga më përpara që përdorte kërcënimin për të marrë lek, tani po përdorin forma të tjera? Nuk është vetëm krimi sot që është i sofistikuar, por janë shumë individë dhe persona të cilët mësojnë që këto funksionojnë dhe si tillë i përdorin këto. Mund të jenë individë, mund të jenë grupe, mund të jenë persona të cilët e kanë jo vetëm thjesht këtë formë të mashtrimit, por edhe forma tjera për marrjen dhe mashtrimin e qytetarëve nëpërmjet parave. Por kjo ndodh tek biznesmenët dhe kryesisht tek ata persona të cilët janë të lidhur me politikën lokale, me politikën qendrore dhe ndoshta me institucionet e drejtësisë. Sepse me sa duket ndërtimet dhe bizneset e tyre mund të kenë hije dyshimi, të cilët mendoj që mund të jenë edhe objekt i hetimit në rastet konkret. Për shembull, nëse ne themi që presidenti i klubit Partizani nuk ra pre mashtrimit, është rrjedhojë e inteligjencës apo aftësisë tij për të komunikuar me institucionet, për të parë dhe për të krijuar bashkarisht, po e quajmë kapjen flagrancë apo dështimin e një personi apo të grupit personave, të cilët mendoj që mund të kenë strukturim, por mund mos jenë të strukturuar. Njerëz të cilët jetojnë me mashtrim, ndërtojnë këtë lloj biznesi në formën e mashtrimit. Njerëz të ndryshëm të cilët më kanë mashtruar qoftë në formën e mjekëve, qoftë në formën e personave të cilët bëjnë hipnoza apo forma të natyre, dikush hiqet si një biznesmen ose një ndërmjetës midis një politikani, të tjerë mashtrojnë nëpërmjet call centrave, të tjerë mashtrojnë nëpërmjet rrjeteve sociale, të tjerë mashtrojnë nëpërmjet të sistemit bankar. Pra, format e mashtrimit janë të ndryshme dhe prandaj them që nuk është thjesht një grup i strukturuar, por ka individ dhe persona të cilët gjejnë nga format e mundshme për të grabitur para. Zoti Softa, çfarë mendoni për gatishmërinë e biznesmenëve për të dhënë shumat kaq të mëdha parash? Ndaj personave që, sidomos në cash, ndaj personave që thuhet përmes mesazheve që të kam dërguar ti dikë jepi kaq lek, ose pra duke përdorur emra të tjerë, pra. Çfarë të shtyn të mendosh për biznesmenët? Thash, është një formë dhe një hetim që duhet ndodh rast pas rasti, në të gjitha rastet, mos merret në hetim dhe të kërkohet vetëm ndaj personit që ka mashtruar, po edhe ndaj personit që është i mashtruar. Çfarë motivesh ka dhe pse e shtyn atë që të japi këto para nga një pushtetar apo nga një person që hiqet si një pushtetar, qoftë të nivelit qendror, qoftë dhe të nivelit lokal. Dhe kjo gjë është pjesë që mund të jetë jo vetëm hetimi, por dhe hetimi i aktivitetit pasurive të tyre. Sepse diçka e lidh dhe diçka e shtyn, se në fund fundit pjesë e korrupsionit është dhe kjo. Zoti Softa, një lajm i rëndësishëm doli ditën e djeshme, ku thuhet se dy persona ose më shumë kanë arritur që të marrin materiale konfidenciale dhe sekrete nga kompjutrat të tre prokurorëve të prokurorisë së posaçme. Dosje për të cilët është ende nën janë ende nën hetim personazhe të njohur, bëhet fjalë për një biznesmen, një politikan dhe një po themi person i lidhur me biznesmenin, dhe është thyer, po themi, siguria e SPAK-ut, e sigurisë kibernetike, për cilën janë futur dhe janë marrë këto dosje. Çfarë do thotë kjo për sigurinë e dosjeve dhe të seriozitetit të SPAK-ut, jo për sa i përket punës që bën si institucion, por për sa i përket sigurisë që ka vetvete si në një kohë teknologjie, që teknologjia është shumë e përparuar dhe sulmet kibernetike janë shumë të shtuara? Çfarë do thotë kjo për SPAK? E para, duhet parë në çfarë niveli ka funksionuar mbrojtja dhe sa materiale mund të kenë rrjedhur ndoshta nga kjo ndërhyrje në këtë sistem. Sistemet e mbrojtjes kibernetike janë shumë të rëndësishme dhe në veçanti për institucione të karakterit delikat, patjetër që aty ku ka dhe produkt apo materiale të klasifikuara, patjetër që mbrojtja do të ishte në nivelin më të lartë mundshëm. Nuk e dim sa dhe si ka funksionuar, se nuk mund të themi që s'do ketë sulme, sulme do të ketë, sulmet janë pjesë të kësaj bote e cila lufton si në drejtim të shërbimit informativ, si në drejtim të sistemit tatimeve, si në drejtim të dhënave të sensitive të qytetarëve shqiptarë që ne e kemi provuar, por gjithashtu edhe në organin e hetimit, aty ku janë dosjet, të cilët janë pjesa e SPAK-ut, ka materiale të karakterit tepër delikat për shkak të hetimeve që ata kryen dhe fusha në të cilën janë të interesuar të investojnë janë nga politika dhe politikanët e deri te grupet kriminale të një shkalle të lartë rrezikshmërie, të cilët janë të interesuar të investojnë për të gjetur sisteme, për të hakëruar dhe për të marrë materiale në sistemin e strukturës posaçme. Por me sa di, ka pasur një informacion, me njëherë agjentët e BKH-s janë vënë në lëvizje, kanë bërë izolimin e sistemit dhe shikojnë nivelin deri ku mund të ketë pasur dhe kush mund të jenë autorët apo personat të cilët kanë hakëruar. Por një gjë është e sigurt, që hakerat nuk janë të huaj, hakerat janë shqiptar dhe këto janë brenda këtij qyteti, pra brenda qytetit të Tiranës. Nëse mund të ketë një zyrë, një institucion, një fabrikë apo një vend ku ka persona të tillë, sigurisht që kjo mund t'i çojë tek gjurmët, por me sa di kanë qenë telefonët, gjurmimi i telefonëve, të cilët kanë identifikuar personat, janë arrestuar dy persona të dyshuar dhe gjurmimi i telefoneve të tyre mund të shikojë, ndoshta edhe pajisje që mund të kenë pasur përgjuese apo hakërruese, që mund të shkojnë dhe të çojnë gjurmët deri te kush mund të jetë ky grup i strukturuar apo i konturuar dhe brenda këtij grupi apo mbas këtij grupi kush mund të jenë personat që janë të interesuar. Janë të nivelit zyrtar dhe mund të kemi zyrtar që mund të arrestohen, sepse mund të jenë persona të cilët mund të kenë pas akses në këto sisteme apo persona të cilët kanë përdorur ndoshta në bashkëpunim të brendshëm. Nuk e dim, ka ardhur si rrjedhojë e një sulmi të sofistikuar për shkak të thyrjes së sistemit të sigurisë, apo ka ardhur ndoshta me bashkëpunim nga brenda kësaj strukture së SPAK-ut. Zoti Softa, cilët duhet të jenë masat që këto sulme ose këto rrjedhje informacioni kaq të rëndësishme të mos ndodhin më brenda strukturës? Unë e kam parë nga jashtë strukturën dhe kanë qenë disa momente të cilët unë mendoj që ose gjykoj ndoshta sistemet e mbrojtjes, duke filluar që nga mbrojtja fizike, do të jenë të një niveli më të lartë. Për shembull, kanë qenë dy protesta të opozitës shqiptare dhe në këto opozita një televizion apo dy televizione kanë filmuar nëpërmjet një droni në lartësi. Pra për të parë se si janë të pozicionuar, sa është numri i protestuesve dhe se si ka qenë pjesëmarrja. Unë nuk e shikoj në sensin sa dhe si ka qenë pjesëmarrja, unë e shoh në sistemin e sigurisë. Fakti që fluturon një dron, do të thotë që s'ka sistem antidron. Dhe sistemi antidron duhet të funksionojë nëpër piazza, nëpër sheshe, nëpër institucione të një niveli të sigurisë lartë, presidenca, kryeministria, Banka e Shqipërisë, institucionet e rëndësisë veçantë, ku patjetër të një niveli të tillë është edhe struktura e posaçme, aeroportet, pikat e porteve. Pra këta janë pikat të cilët nuk mund të fluturohen dronët. Dhe fakti që kanë fluturuar një dron dhe ka filmuar tregon që nuk ka një sistem antidron, që mund të shërbejë edhe si akt terrorist për të goditur strukturën apo për të goditur ndërtesën aty ku janë vlerat për cilën SPAK-u sot ka. Dhe kjo gjë më bën të mendoj që ndoshta mund edhe sistemet mos jenë të një niveli të caktuar edhe pse kanë investim shumë të lartë dhe ka një asistencë duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që mendoj që sistemet dhe sistemet e mbrojtjes mendoj se mund të kenë qenë të një niveli të lartë. Kështu që dyshimi mund të jetë që mund të kenë pasur akses ndoshta nëpërmjet një bashkëpunimi që mund të jetë dhe duhet të hetohet nga brenda. Zoti Softa, a mendoni që këto dosje ose të dhëna që janë marrë nga, po themi, komunikimet e brendshme të SPAK-ut, mund të përdoren ose mund të jenë më shumë se ç flitet dhe mund të përdoren për shantazhe ndaj biznesmenëve, ndaj të cilëve mund të jenë hapur dosje hetimore ose ndaj politikanëve, ose edhe për t'i lajmëruar që ndaj tyre ka nisur një hetim? Kjo mund të shërbejë si një marketing ose si një biznes që ata mund ta përdorin, që mund të japin dhëna që unë po të jap dhëna, po dua këtë gjë. Pra edhe mund të ndodhë. Por më shumë se mund të ndodhë kjo, është fakti që këta persona të cilët mund mos kenë dijeni, mund të largohen nga territori. Dhe pjesë të atyre dosjeve që dyshohet, apo niveli i hyrjes brenda sistemit, deri ku ata mund të kenë arritur dhe për cilët persona mund të ketë pasur informacion që të ketë rrjedhur, patjetër që duhet të ketë masa sigurie, të cilët mund të avancojnë nga struktura e SPAK-ut duke kërkuar masa sigurie, po kjo nuk e di për cilët bëhet fjalë, në çfarë niveli, në cilën fazë të hetimit është, kështu që edhe kërkesa për masë sigurie mbase është e parakohshme, por mund të dëmtojë deri diku nivelin e hetimeve. Zoti Softa, Pak ditë më parë, Prokuroria e Posaçme publikoi dhe raportin që është dërguar Kuvendit për punën që ka bërë këto vite dhe kishte disa shqetësime shumë të rëndësishme, siç ishte po themi presioni sipas tyre që është bërë nga politika, nga media dhe nga grupe kriminale për punën që ata kanë bërë. Po ashtu është publikuar edhe pasuritë e mëdha që janë sekuestruar nga politikanë dhe nga persona shumë të rëndësishëm të botës së krimit. Së pari tek raporti si e cilësoni si raport dhe shqetësimet e SPAK-ut dhe pastaj te pjesa e sekuestrimeve. Së pari struktura e posaçme është miratuar me votat 100% të deputetëve të Parlamentit Shqiptar duke quajtur si një risi dhe një hap i ri i cili ishte investuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të luftuar kryesisht një kategori të caktuar personash, ku përfshiheshin grupet kriminale, terroriste, korrupsionin dhe politikanë të një niveli të lartë. Mbas një periudhe të cilën sigurisht u ishin fillimi i aktivitetit të kësaj strukture, Kishte një lloj entuziazmi në të gjithë krahët e politikës, por më pas kur ata goditen vetë, si në një krah dhe në krahun tjetër, sigurisht që filloi të ndryshojë qasja dhe ndryshimi ndaj kësaj strukture dhe madje filluan dhe etiketimet dhe sulmet ndaj strukturës duke deformuar emrin e saj, por dhe ndaj individëve, kryesisht ndaj Dumanit, zotit Dumani, i cili është kreu i saj. Kur kemi pasur një ndryshim Për zgjedhjen e zotit Dumani, më ka bërë përshtypje fakti që në këtë ditë, prezent në këtë ambient, në ato ambient ka qenë ambasadori amerikane. Pra ka qenë ambasada amerikane, të cilët insistonin shumë për zgjedhjen e zotit Dumani. Dhe kishte një tjetër përqasje dhe një tjetër simpati, ndoshta nga qeveria shqiptare, për një tjetër person i cili e kishte lënë atë mandat. Tashmë jemi në momentin kur jo vetëm shqetësimet e paraqitura nga struktura, por janë dhe ato të cilët janë mediatike, deklaratat e hapura publike, presionet e formave të ndryshme të përdorura nga politikanët të një niveli të lartë, të cilët kanë etiketuar dhe kanë etiketuar dhe kanë sulmuar si një strukturë të organizuar kriminale këtë strukturë të posaçme të hetimit. Dhe duke etiketuar dhe personat e veçantë, sigurisht me epitete dhe me forma të cilët nuk kanë qenë të hijshme për sa i përket asaj deklarate publike. Sigurisht jo ka kaluar vështirësi, numri i prokurorëve ka qenë i limituar, u plotësua më pas me agjentët e BKH-s dhe sot është në një moment ku po trajton çështje të një rëndësie të veçantë dhe madje kanë avancuar deri në masat e sigurisë, siç ka qenë masa ndaj zotit Meta, arresti me burg dhe masa ndaj kryetarit të Bashkisë Tiranë, zotit Veliaj, arrest me burg, të cilët kanë pasur një efekt tek qytetarët për sa i përket vlerësimit, por dhe një efekt për sa i vlerësimit në krahëve të politikës, qoftë majta, qoftë djathta, ku deklaratat kanë qenë deri në shkrirje të strukturës së SPAK-ut, më pas moderimi i saj për shkak të reagimit të Bashkimit Evropian dhe faktorit tjetër ndërkombëtar, duke thënë që ne do ta rishikojmë për ta rimodeluar, po themi, këtë strukturë. Por të gjitha këto forma dhe shprehje sigurisht që janë një presion ndaj këtij sistemi të drejtësisë, të cilët mbi 50% shqiptarët të paktën e vlerësojnë si një hap pozitiv dhe si një institucion i duhur që po punon ndaj krimit dhe ndaj korrupsionit të politikanëve të niveleve të ndryshme, të cilët janë akuzuar dhe akuzohen për shpërdorim të fondeve apo abuzim me detyrën. Për sa i përket pasurive të sekuestruara dhe atyre të konfiskuara, ka një raport, janë 300 e sa pasuri mos gaboj, ku kryesisht janë të kategorisë vila, apartamente, troje, biznese, makina luksoze dhe para të cilët janë sekuestruar në llogaritë e tyre bankare. Por kemi dhe sekuestrime të cilët vinë mbi bazën e një vendimi gjykate, kur ajo ka marrë formë të prerë dhe bëhet bëhet konfiskimi i këtyre pasurive, të cilët sigurisht që i menaxhon dhe menaxhohen nga një agjenci e veçantë për trajtimin e pronave të sekuestruara apo të konfiskuara nga kjo botë që është pjesë e subjektit të strukturës posaçme.